është mundësia do të përmes internetit që në mënyrë ta kontrollojnë qasjen e fëmijëve në platformat e tyre. Përmes softverit, do më përmes operatorit. U shoh shumë në përjetë që rekomandojnë një gjithë. Kanë mundësi me bo ato, me ndalu disa platforma, ose qëndrimi tyre me kanë i kufizu me një orar caktum, edhe në atë form, ata e ullin pak këtë pasojën ose atës e qëka do t'i përcjel në tardmen. Me një kontrol, me një filter që i bëhat internetit që e kam brenda shtëpis, ata kanë mundësi të pakten përsa janë shtëpe me kontrolu mënyrën se ka kërkonaj edhe me ja penalizu disa prej dritareve që i bën kërkimet.